Në këtë vit të 100 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë, të gjithë jemi të interesuar për të mësuar më tepër rreth figurave e ngjarjeve historike që kanë lënë gjurmë në memorien kombëtare. Strateg të përmasave të tilla si Gjergj Kastriot Skënderbeu, sigurisht që kanë patur të fshehta dhe misteret e tyre, që në fakt i bëjnë më madhështor e më legjendar. Historia që do t'ju rrëfejmë në vazhdim ka lidhje herë direkte e herë indirekte me heronjën tonë kombëtar, por mbi të gjitha, me një familje me origjinë shqiptare e mirë njohur në të gjithë botën. Familja Albani, nga ku ka rrjedhur dhe pasardhësi më i famshëm i saj, Papa Klementi i 11 Albani. Në qytetin Urbino të Italisë, takuam zotin Andrea Aromatico, një personazh shumë interesant, i cili njihet si gazetar dhe hulumtues i historisë dhe mistereve që fshihen prapa saj. Si shkrimtar, skenarist dhe regjisor, ai është përpjekur shpesh herë të nxjerrë në dritë ngjarje të mbushme, ashtu siç është edhe historia të cilën e rrëfen për herë të parë ekskluzivisht për ne. Un caro saluto innanzitutto a tutti gli amici albanesi in ascolto. Pikë së pari, ju dërgoj përshëndetje të gjithë miqve shqiptar që po na ndjekin. Quhem Andrea Aromatico. Ka shumë vite që merrem me aktivitete në fushën e kërkimeve, sidomos me ato që lidhen me fushën e historisë, miteve dhe legjendave që sillen rreth qytetit të Urbinos dhe Italisë në përgjithësi. Gjatë një hulumtimi, kushtuar një tjetër gjëje, teksa përgatisja librin tim, takova rastësisht një mik inxhinier i cili po kryente një studim me të cilin po haste disa probleme. Ky studim që ai po kryente kishte lidhje me familjen Laçi ose Albani. Jemi në vitin 2001, kur miku im kishte nisur këtë punë të veçantë. Ati u ngarkua nga kisha Urbinos restaurimi i kupolës së kishës së familjes Albani. Në këtë punë, papritmas dolën në dritë zbulime të çuditshme. Dyshemeja bie dhe porsaj gjendej varri një kardinali i cili nuk duhet të ishte aty. Ky ishte një kardinal i familjes Albani. Është me të vërtetë një mister, siç mund të duket për të gjithë, një sekret i madh. Alessandro, miku im inxhinier, fillon të kryejë kërkime duke arritur deri në një farpike dhe më pas më kërkon ta ndihmoj më tej rreth këtyre kërkimeve. Në këtë moment, përveç një inxhinieri, në këtë histori përfshihet edhe një profesionist i studimeve mbi misteret, pra unë. Menjëherë, zbulova një histori shumë interesante të përbërë nga të paktën tre mistere, njëri më i madh se tjetri. Sepse kjo familje, Albani, kur erdhën nga Shqipëria në Urbino, sollën me njëherë me vete një sekret të madh. Perché questa famiglia Albani vengono appunto dall'Albania tanti anni fa in Urbino portando con sé subito un grande segreto. Po kush ishte familja Albani dhe si ishin gjendur ata në Itali? Jemi në vitin 1468. Pas të sër betejash të sukseshme, Gjergj Kastriot Skënderbeu, dergjet i sëmurë në shtratë. Disa kohë më parë, periud e papërcaktuar mirë, tre kalorës shqiptar besnik të ti ishin nisur drejt Italisë. Ndoshta a je dinte mirë se me vdekin që poja fronte në derë dhe mure dhe krujës, kryeqendrës e ti, nuk do të ishin më të sigurta nga urdhitë osmane. E por rjedhoj, edhe arbëria gjendej para një rreziku të madh. Por aleancat ushtarake të lidhura me Skënderbeu dhe fisnikëve italian, të cilët e kishin ndihmuar dhe i kishte ndihmuar shpeshherë, diku do jepnin rezultate. Duke qenë thjesht si një hipotezë, por mbi të gjitha një mister, hamëncohet se tre kalorës u dërguan posaçërisht nga ai drejt Italisë me një mision të veçantë. Mikel Laçi nga Laçi i Kurbinit, bashkë me dy djemtë e tij, Giorgio ose Gjergj Mikeli i Laçit dhe Filippo di Michele de Laçi, fillimisht mbërritën në Rimin të Italisë. Pas një periudhe të shkurtër, ata u drejtuan direkt e tek Federico de Montefeltro, i famshmi duk i Urbinos. Sipas studiosit Andrea Aromatico, këtu kemi misterin e parë në këtë histori 500 vjeçare. Perché
perché vengono in Urbino e perché vanno da Federico da Montefeltro? Pse vin pikërisht në Urbino dhe përse shkojnë tek Federico de Montefeltro? Sepse Montefeltro në vitin 1468 ishte personi më i pushtetshëm në Europën perëndimore. Sultan Muhamedi i dytë thoshte në atë kohë që të mos kishin frikë nga askush tjetër, përveç se nga Federico de Montefeltro, që ai e quante Kristiani i Madh. Federico ishte kapiteni i Lega Italica, generali i trupave spanjolle të Aragonës. Kishte marrë nga Anglia titullin kalorës i urdhrit më të madh fisnik, kështu që ishte edhe mbrojtës i mbretërisë së Anglisë. Ai ishte mbrojtës i kishës së papatit, gjithashtu kishte firmosur një kontratë për të qenë kryetari i armatës së Venecias. Ishte kryetari i gjithë ushtrive që gjendeshin në Italinë asaj kohe. Në këtë periudhë, bërrin në Urbino këta tre kalorës dhe pikërisht këtu kemi misterin e parë. Federico i mirëpret ata si vlesër, i bën fisnik, i emëron kavalier dhe udhuron toka. Misteri i parë, i cili bëhet akoma më i madh, është se pse u mirëpritën në këtë mënyrë, si vlesër. Ata ishin thjesht disa persona të panjohur që vinin nga Shqipëria. Come fratelli, sono delle persone straniere che vengono dall'Albania. Të merje tituj të tillë në atë kohë nga Duka Montefeltro ishte një privilegj i jashtëzakonshëm. Federico da Montefeltro ishte një ndër udhëheqësit më të suksesshëm të rilindjes italiane dhe zoti Urbinos deri në fund të jetës. Në qytetin e tij, ai kishte porositur ndërtimin e një biblioteke të madhe, ndoshta më e madhe e Italisë pas asaj të Vatikanit. Bashkë me ekipin e shkruesve në skriptoriumin e tij privat, a i mblodhe një përfaqësi të madhe humanistësh në palatin e dukës së Urbinos, i projektuar nga Luciano Laurana dhe Francesco Di Giorgio Martini. Federico me nofkën Drita e Italisë është një figurë historike e rilindjes italiane për kontributin e ti në kulturën shkollore. A i vendosi drejtësi dhe stabilitet në shtetin e ti për mes parimeve të edukimit humanist që kishte dhe vetë. Montefeltro mbështeti zhvillimin e arteve të bukura dhe artistëve, përfshirë këtu edhe trajnimin fillestar të piktorit të ri në atë kohë, Rafaelo së famshëm. Të gjithë qytetarët, pavarësisht nga rangu, ishin të barabart për para ligjit. Interesat e tij akademike ishin artet klasike, historia dhe filozofia. Të gjitha arritjet e tij personale dhe profesionale financoheshin nëpërmjet luftës mercenare. Nëpërmjet përkushtimit për mirëqenien e ushtarëve, njerëzit e tij ishin jashtëzakonisht besnik. Dhe si rezultat i kësaj, betejat e tij nuk kanë njohur kurrë një humbje të vetme në luftë. Ai u dekorua me thuajse të gjithë urdhrat ushtarak të nderit. Detyrimisht, miku jon Andrea Aromatico pyet se si ka mundësi që duka i famshëm zoti Urbinos i mikpriti këta tre kalorës si njerëz të shquar, por që në pamje të parë mund të dukeshin si njerëz të thjeshtë. Figura e Skënderbeut, nga mbretëria e të cilit vinin edhe këta tre kalorës në ato vite, ishte një figurë të jetë e respektuar. Si shenjë të arritjeve të tij, Papa Bashkohës Nikolaos i Pestë i dha atij titullin e nderit, kampion i krishterimit, dhe papët pasardhës si Kalikstus i III, Pius i II dhe Pauli i II e quajtën Atleta Kristi ose Atleti Krishtit. Ata ishin të dërguarit personal të Skënderbeut dhe natyrshëm mund të hamendsohet se përveç se ishin besnik të tij, ata mund të kenë qenë fisnik në tokën e tyre. Pikpyetja më e madhe është se mbi çfarë u bën ata fisnik në Itali. A kishin ata një shenjë, një simbol, histori apo objekt me rëndësi me vete që u shërbeu si pasaportë njohjeje pra njërit prej personave më të pushtetshëm të Europës në ato vite? Prima cosa, seconda cosa, perché hanno tutti questi privilegi? Misteri i dytë, pse i fituan gjithë këto privilegje? Misteri i tretë, këto privilegje i bën që për një periudhë prej 4-5 brezash, ata të ishin një ndër familjet më të pushtetshme në të gjithë Europën. Nga viti 1480 deri në 1800, për 3 shekuj e gjysmë, kjo familje do të prodhonte jashtëzakonisht shumë peshkop, 10 kardinal dhe një pap. Bëhet fjalë për të famshmin Papa Klementi 11 Albani. Bjemri Albani është shumë i rëndësishëm sepse në një farë pikë të historisë së tyre, ata e ndryshuan bjemrin fillimisht nga Delaci
në albanezi dhe pastaj në albani. Një tjetër mister i madh që përpiqemi ta kuptojmë është se si arritën ata të bëjnë karrierë përveç asaj personale edhe brenda kishës. Kjo nuk është një karrierë e parë thjesht nga pikpamja teologjike pastorale, por është edhe një karrierë nga pikpamja politike brenda kishës. Pastorale è una carriera anche dal punto di vista politico all'interno della Chiesa. Mikel Laçi, kavalieri që mbërriti në Urbino në kohën e Skënderbeut, bashkë me dy djemtë e tij, Gjergji dhe Filipi, la një trashëgimi të madhe me kardinal, diplomat të mëdhenj e bura shteti. Nga shkrimet të dokumentuara, studiuesit dhe historianët të cilët janë marrë gjërësisht me familjen Albani, mësojmë disa nga emrat e tjerë, figurat e shjuara të këtij trungu, ku mes tyre përmendim Albo Telo, djali i Gjorgja ose Gjergj de Laçi, njëri prej dy vëllezërve që erdhën si kavalier nga Shqipëria. Ky ka qenë personi i cili e ndryshoi mbiemrin e familjes së tij nga Laçi në Albani. Të tjerë pjesëtar janë Anibale, kardinal, Giovanni Girolamo, kardinal dhe kont, zëvendës komandant i forcave të armatosura të Republikës së Venecias, kandidat për dy pap në dy konklava, historiograf, këshilltar juridik vetjak i papës Gregori i 13 dhe papës Sisto i 5, Horacio, diplomat, emëruar senator i Romës nga papa Urbani i 8, Aleksandri, kardinal, Giuseppe, kardinal dhe mbrojtës i perandorisë së Austrisë e të tjerë. Ajo çfarë nuk dimë rreth figurës së Papa Klementit të 11 Albani, na rrëfehet nga studiosi Aromatico, i cili zbulon disa të fsheta të çuditshme. E siamo arrivati agli altri misteri che ci interessano. Këtu kemi arritur të disa misterit të tjera që na interesojnë, të cilat janë të gjitha të lidhura me një figurë, që në këtë pik është figura më rëndësishme Albanve, kurore e familjes Albani. Ai, papa i cili nuk donte që të bëhej pap, emërohet pap në një kohë shumë delikate, kur ekzistonte rreziku i ndarjeve dhe luftrave të mëdha në Europë. Ai përzihet pap sepse ishte i vetmi person i cili politikisht mund t'i mbante të bashkuara dhe pa hyrë në luftë me njëra tjetrën të gjitha këto vende që gjendeshin në Europë. Ai ja arriti ta kryente detyrën për të cilën u thirrë që ta kryente. Ai do të mbante një epokë paqeje. Kisha ishte mirë dhe do të lulzonte në udhëheqjen e tij. Por Klementi 11 Albani nuk ishte vetëm kaq. Ai nuk ishte thjesht një pap i mirë nga pikpamja fetare dhe politike. Papa Klementi 11 Albani ishte edhe një intelektual i madh. Ishte shumë i apasionuar pas egjiptologjisë. 13 obeliskët e vërtetë original që gjenden në Itali, të gjithë i ka sjell ai. Ai ka qenë studenti i kardinalit Decio Azzolino, si dhe antari Akademisë së Alkimistëve dhe studiuesve të ezoterisë të mbretreshës Kristina të Zvicrës, e famshme si mbrojtëse e madhe e studimeve shkencore në një epokë kur shkenca ishte akoma shumë e përzierë me magjinë dhe nuk shihej me sy të mirë nga kisha. Klementi 11, në kohën kur akoma quhej Giovanni Francesco Albani dhe ndiqte akademinë, preferonte të përdorte një tjetër emër që nuk ishte i tij. U veçuat Arete Melio. Arete Melio është një emër alkimik, ka një kuptim kabalistik. Ai rrjedh nga Ares, shenja horoskopit për dashin, si dhe shenja hekurit. Janë astrologjia dhe alkimia. Astrologjia është për shenjën e dashit. Melio, në greqishtja është si puna e miele, pra mjalt, fluid që përfaqësonte bashkimin me hekurin. Mbi të gjitha, Giovanni Francesco Albani ose Klementi 11 apo Arete Melio, gjithmonë njëjti person, ishte një njohës dhe koleksionues shumë i madh i arteve. Këtu arrim tek misteri i tretë i rëndësishëm. Ai i koleksionit të madh të arteve të familjes Albani, të ruajtura prej shumë kohësh nga ai dhe trashëgimtarët e tij, dhe që më pas është dukur në mënyrë të mistershme. E misteriosamente scomparsa. Ndërkohë që pozita e Papa Klementit të 11 Albani forcohej si në rrafshin kishtar ashtu dhe politik. Ai nuk kishte harruar për asnjë moment origjinën e familjes. Krenar për prejardhjen e tij shqiptare, Klementi 11 u interesua nga afër për fatet e vendit të të parëve. Emri i papës Albani mbeti në historinë e shqiptarëve si për organizimin e kuvendit kishtar të Arbrit e për botimin e akteve të tij në shqip e latinisht. Po ashtu,
edhe për kontributin që dhanë në përhapjen e gjuhës e të kulturës në trojet shqiptare, duke bërë kështu hapin e parë drejt rilindjes shpirtërore kombëtare të një populli që rënkonte në ërsirën e thellë të pushtimit, duke pritur padurueshëm një rrezë drite që t'ia ndriçonte shtegun drejt lirisë. Një njëri i shuar, me dije të mëdha, një pap që e udhëhoqi kishën për 21 vite resht, dhe që Shqipërinë apo Arbërinë e mbajti gjithmonë në mendjen e tij. Këto duken disi të natyrshme, por ajo çfarë ka ngjallur interesin e studiosit italian Andrea Aromatico, qëndron pikërisht në atë që ai e quan misteri i tretë, pasioni i tij për koleksionimin e veprave të artit. Quindi per riassumere l'importanza del tutto, ecco. Për ta përmbledhur, rëndësia e gjithë kësaj qëndron tek ta kalorës, që në epokën e rilindjes, për arsye misterioze largohen nga Shqipëria dhe po për arsye të mistershme, mirpriten si vëllezër nga njeriu më i rëndësishëm i Evropës asaj kohe. Misteri i dytë, i lidhur pas figurës së çuditshme të këtij pape, qëndron në faktin që ai njëkohësisht është edhe një intelektual, alkimist, studiues i mistereve dhe një koleksionist i veprave të artit. Misteri i tretë i madh dhe i fundit është ai i koleksionit të artit të familjes Albani, i cili nisi me rrëzimin e dyshemes, me barrin e gjetur poshtë saj, si dhe shumë gjëra që janë akoma të fshehura nën tokë dhe që presin për t'u zbuluar. Si u zbulua? Li bisogna capire. Duhet kuptuar mirë vendi ku ka ndodhur gjithë kjo ngjarje. E gjithë kjo ka ndodhur tek kisha private e familjes Albani në qytetin e Urbinos. Autori i kësaj vepre është Van Vitelli, një ndër arkitektët kryesor të gjitha kohërave. Kjo është një vepër e rinisë së tij, por më vonë ai do të bëj pallatin e Kazertës, La Reggia di Caserta. Besoj se shumë prej jush e keni parë serialin Star Wars, episodin e parë i cili një pjesë është gjëruar pikërisht në pallatin e Kazertës, që ka ndërtuar Van Vitelli. Është e pamendueshme dhe pabesueshme që Van Vitelli në një kishë ndërton një kript larg altarit, që nuk duhet të ishte aty dhe nuk ishte në simetri me gjithë veprën. Përveç kësaj, kjo nuk përfshihet në asnjë dokument apo skicë. Pari nesun dokumento. Çfarë vit është? 10 ani fa. Gjithçka nis në vitin 2002, pikërisht 10 vite më parë. Kur hyje poshtë për të parë dhe kjo ishte 4 metra nën tokë, u arrit të kuptohej më njëherë se ku përfundonin muret, pasi kishte kalime të tjera për te tyre. Kërkimet nisën në disa pika dhe u zbulua se ekzistonte një kalim sekret që niste nga pallati Albani dhe përfundonte poshtë kupolës së kishës. Nga ajo çfarë kemi parë, tuneli ishte i përfunduar deri në nivelin e armaturës me materiale luksi. Kjo të bën të mendosh që ky tunel ka qenë shumë i përdorur nga kjo familje. Più o meno è alto 2 metri e mezzo. Prafërsisht 2 metra gjysmë dhe i rrethuar me tyr. Ishte shumë i përdorur. Mister. Edhe këtu fillon një tjetër mister. Kur ata donin të shkonin në kriptën e familjes, nuk duhet të dinin jashtë, por direkt nga pallati i tyre, hynin në kriptën e familjes nëpërmjet këtij tuneli. Përdorimi më i mundshëm është ky. Pyetja më e rëndësishme në të gjithë këtë çka kemi diskutuar deri tani është se çfarë kuptimi kishte të pasurit e një kripte poshtë kupolës, e cila arrihej nëpërmjet një kalimi sekret që askush s'e kishte zbuluar për 500 vjet. Çfarë ishte fshehur në atë kriptë? Unë jam gazetar dhe historian, dhe për këtë arsye e kam për detyrë të them gjëra të vërteta dhe të zbuloj gjëra reale, por në këtë pikë detyrohem të futem në fushën e hipotezave. Si në një hetim policor, si në një thriller, fillojmë të kërkojmë duke u nisur nga faktet për të hyrë pastaj në një botë të trilluar. Për të mbyllur rrethin e hetimeve, më mungon një udhëtim drejt Shqipërisë. Duhet të vi atje për të parë qytetin e Laçit, nga kanë ardhur këto 3 kalorës dhe duhet të zbuloj çfarë fshihet pas tyre. Të shoh krujën me sytë e mi. Duhet të kërkoj për ndonjë dokument nëse do të jetë mundur, dhe njëkohësisht duhet të kryej analiza shumë të thelluara në Urbino, të cilat më mungojnë për të formuluar teorinë përfundimtare. Che ancora ci mancano per formulare la teoria definitiva. Për të vërtetuar një teori gjithmonë ka një hipotezë fillestare, pikë në të cilën gjendet Andrea Aromatico me kërkimet e tij rreth këtyre mistereve të familjes Albani. Sipas tij,
Një sekret i madh duhet të ketë ekzistuar në muret e krujës apo diku përreth saj. Nëse ai nuk gjendet ende aty, atëherë me siguri duhet të jetë marrë me vete pikërisht në kohën kur tre kalorësit e Skënderbeut u larguan drejt Urbinos dhe mund të jetë ruajtur në tunelin e nëndeshëm të familjes Albani, që lidhë të kishën me palatin e tyre personal, pohon a i. Jo penso. Unë mendoj se kur Giovanni De Laci erdhi në Urbino bashkë me djemtë e tij dhe u dha gjithë kjo besueshmëri, duhet të ketë patur patjetër me vete një bilet udhtimi me shumë rëndësi. Kur për 100, 200 apo 300 vjet ka ekzistuar një vend i fsheft, një kasafort e cila funksiononte më së miri, përse duhet të zhvendosej ajo gjë që ruaj aty në një tjetër vend? Madje do të them diçka më tepër. Përderisa ai vend ka funksionuar aq mirë për të ruajtur diçka me rëndësi, përse të mos përdorej për të fshehur edhe diçka tjetër, për shembull një koleksion arti? Per esempio una collezione d'arte. Ajo çfarë Andrea Aromatico përpiqet të shpjegojë me misterin e mundshëm që lidh të Skënderbeun, familjen Albani dhe pushtetin e pakufishëm që morën fillimisht nga Duka Federico di Montefeltro, që ndron në një histori qindra vite përpara tyre dhe që lidhet me të fshehtën e kalorësve templar dhe Gralit të shenjtë. Ndjekësit e varfër, ushtarë të Krishtit dhe të Templit të Solomonit, të njohur zakonisht si kalorësit templar, kanë qenë një ndër më të famshmit urdhra ushtarak të krishterimit perëndimor. Kjo organizatë ka ekzistuar për rreth 2 shekuj gjatë mesjetës, që prej vitit 1119 deri më 1312. Emiratuar zyrtarisht nga Kisha Katolike rreth vitit 1129, ky urdhër u bë një organizatë bamirëse e favorizuar mes botës së krishterë, duke u rritur me shpejtësi si në numrin e madh të anëtarëve, ashtu edhe në pushtet. Ushtarët templar, me mantelet e tyre të bardhë e kryqin e kuq, ishin një ndër njësitë më të afta luftuese të kryqëzatave. Antarët jo luftëtar të urdhrit menaxhonin një infrastrukturë të madhe ekonomike në botën e krishterë, duke shpikur teknika financiare të cilat ishin forma të hershme të sistemit bankar dhe ndërtonin fortifikime në gjithë Europën dhe në tokën e shenjtë. Ata ishin një shtet brenda shtetit. Thuhet se detyra e tyre ishte të mbronin pelegrinët që udhëtonin drejt Jeruzalemit, nga të cilët mblidhnin taksa të majme. Ata u bën aq të pasur sa shumë mbretër në Europë filluan të merrin hua prej tyre. Gjatë luftës 100 vjeçare, mbreti Filipi IV i Francës u zhyt në borxhe pranë kësaj organizate, dhe vetëm mënyrë për t'i hequr qafe ishte t'i shpërndante ata. Në këtë mënyrë, ai i kërkoi Papa Klementi të Pestë që të shpërbëj urdhrin e kalorësve templar në 1312-ën. Shumica e tyre u përsekutuan dhe u vran duke u djegur të gjallë në turren e Druve, dhe në këtë mënyrë urdhri i tyre kaloi në memorien e njerëzimit mes trilleve e mistereve të panumërta, herë të vërteta e herë abuzive. Një nga legjendat më intriguese për urdhrin e kalorësve templar ishte ajo e pushtimit nga ana e tyre e malit të templit në Jeruzalem dhe relikeve që mund të kenë gjetur aty, si për shembull Gralin e shenjtë apo Arkën e Beslidhjes. Që ata mund të kenë gjetur dhe mbajtur në zotërim relike me rëndësi, kjo është e natyrshme, por ajo për të cilën është bërë shumë zhurmë ndër shekuj, janë shkruar romane, novela e prodhuar filma, ka qenë Grali i Shenjtë, për të cilin legjendat herë thonë se është kupa nga ku Jezu Krishti ka pirë për herë të fundit, e herë thonë se është linja e trashëgimisë së tij. Posedimi i kësaj relike legjendare ishte pushtet, dhe pas shpërbërjes së templarëve, ky sekret mbetet ende i fshehur dhe objekt trillimi e fantazie, por edhe joshje nga ana e gjuajtësve të thesareve. Aromatico hamëndson se ndoshta ky sekret apo objekt me rëndësi mund të kishte rënë në duart e Skënderbeut. Po që të kishte në zotërim këtë gjë, ati do i duhej të udhëtonte drejt tokës së shenjtë. Në të vërtetë,
A ka qenë ndonjëherë Skënderbeu në Jeruzalem apo Palestinë? Këtë Andrea ende nuk e di, por pushtetin e familjes Albani në Itali ai e lidh në mënyrë hipotetike me ekzistencën e një sekreti të madh. Po, vërtet, shumë herë është e nevojshme për të bërë hapa mbrapa që të ecësh përpara. Historia shpesh herë bën gabime, njerëzit gabojnë, ura shkëputen, linjat e dialogu ndërpriten, por duke bërë hapa mbrapa, ke mundësi të rihapësh të dialogje. Unë besoj se e gjithë kjo, duke folur për histori të ndodhura 500 vite më pare më tutje, nuk është fundi i diçkaje, nuk është e thënë që të arrijet një konkluzion. Ky është fillimi i një dialogu dhe një rrugtimi që ekziston ashtu siç ka ekzistuar gjithmonë mes dy brigjeve të Adriatikut. Il sogno di ogni fanta archeologo è quello di trovare la reliquia delle reliquie, il Santo Graal. Një trill i bukur apo ngjarje e vërtetë? Mesjeta e lavdishme, por e largët, zorë se të rëfen të fshetat e saj. Misteri i fuqizimit të familjes Albani dhe i Papa Klementit të 11 mbetet mister, ashtu si që mbetet i panjohur motivi ndërtimit të një tunelit të nëndeshëm, që lidhë dhe kishen me palatin e tyre në Urbino, dhe që për shekull me rap nuk është zbuluar. Historia e koleksionimit të veprave të artit dhe zhdukja e tyre është një tjetër e fshehtë që Andrea Aromatico ende nuk na e ka rrëfyer, pasi për këtë është duke përgatitur një studim të mirëfill që sipas tij do të jetë befasues. Faktet janë të qarta. Familja Albani dhe Papa Klementi i 11 ka ekzistuar dhe shqiptarët duhet të ndihen krenar për të, ashtu siç ishte edhe ai për vendin e të parëve të tij. Papa Klementi i 11 Albani, i vdiqë më 19 mars të vitit 1721, pas vdekjes e Filipit, njërin prej pasardhësve të Albanëve, më 1852, familja u shua. Të paktën, kështu thuhet. Nga vizita jonë në qytetin e Urbinos, krijuam një përshtypje se ai vend ishte i veçantë në tërsinë e tij, por mbi të gjitha, për të tre figura, piktorin Raffaello, dukën Federico de Montefeltro dhe Papa Klementin e 11 Albanin.